Prej sot, Macedonia e Veriut ka hyrë në fazën portokalim. Temperaturat ditore, si që njoftojnë hidrometeorologët në disa pjesë, do të jenë në bi 20 gradë, përshka këtë mutit të nëzekt që Veria rekomendonë lirimin nga detyra e punës së grupeve më të rrezikuara të popullsisë, si që janë gratë shtatzëna dhe personat e moshës mbi 60 vjeçë, të kenë kujdes gjatë blerjes, konsumimit dhe ruajtjes së ushqimit për të evituar helmimet, si dhe të ruhen manarët dhe kafshët shtëpiake, për të cilat temperaturat e larta mund të jenë stres i madh. Faza Portokalli, si pas parashikimit, do të zjas dheri më gjashtë të mbëdhjet korik, ndërsa nga sot fillojnë të vnen rekomandimet për ulljet e rezicjëve nga temperaturat e larta, si pas planit të veprimit të Ministrisë të Shëndetsis për përëndalimin e pasojave të valeve të të nëzektit në Shëndetin e Njerëzve. Nga sot e deri të djelen, i gjithë teritori i vendit do të përfshjet nga temperaturat e fazës Portokalli dhe për këtë arsye, po futen masa dhe rekomandime për mbrojtjen e qytetarëve nga temperaturat e larta për një kohë zgjatje prej 4 ditësh deri më 16 korrik, përgatësisht deri në marrjen e vendimeve të mëtejshme. Rekomandohet lirimi nga detyrimet e punës të grupeve më të rezikuare të popullësisë, si që janë gratë shtetë zëna dhe personet mbi moshën 60 vjeqe. Në ambjente të kujdesit për fëmi, pra në kopshte, nuk duhet të praktikohet aktiviteti fizik dhe fëmijët, nuk duhet të nëziren jashtë në mes të orës një mbëdhjet deri në orën 7 mbëdhjet, thekson qeveria. Një kosisht propozohet njësiteve qeverisjes lokale, si që janë kryqi i kush dhe qendrat për qështje sociale në rajonet e prejkura nga valet të nëzektit, të ofrojnë ndihmë për personat e vetëm, të moshuarit, të dobët dhe të pastrehët. Qeveria vendosi që autoritetet shtetërore, ndërmarrjet dhe institucionet publike të respektojnë rekomandimet. Qeveria rekomandon sektorit privat që të organizojë orarin e punës në mënyrë që punëtorët të mbrohen nga ekspozimi drejt për drejt në diel, mbi të gjitha duke shmangur qëndrimin i ashtë në periudhen nga ora një mbëdhjet deri në orën 7 mbëdhjet. Ministri e Punës dhe Politikës Sociale apelon për shtim të kontroleve. Nga në tjetër, edhe Agencia për Ushqim dhe Veterinari doli me rekomandime. Me rritjën e temperaturave, rritën rezicet potenciale nga dukuria e helmimit me ushqim, në mënyrë që kjo të parandalohet, është të domozdoshme të bëtë zjedhja dhe funizimi regull, të sigurojt transporti dhe kushtet për ruajtje, Ushtimi duhet të blet nga vendet e kontroluara ku ka kushte që prodhimet po sa ato që prishen lekt me prejardhje nga kafshët të ruhen në pajisje ftokse. Gjatë blerjes duhet të mbahet llogari për pamjen, afatin e përdorimit dhe ruajtjen adekuate të ushqimit theksojnë nga Agjencioni për Ushqim dhe Veterinari. Nga ky nivel rekomandohet që të evitohet blerja dhe konsumimi i ushqimit me ambalazh të dëmtuar. Prodhimet e ftohura apo të ngrira të blihen në fund të blerjes, ndërsa ushqimi që prishet lehtë siç është mishi, qumshti, vezët dhe prodhimet e tjera të mos ruhen gjatë në automobil dhe në mjetet e tjera të transportit. Duhet të evitohet edhe blerje ushqimit që prishet lejtë i cili ruet jashtë frigoriferve apo ngrirësve në filim të blerjes. E kur bëhet fjalë për konsumim të ushqimit në për objektet hotelerike, duhet të mbahet llogari. Ato të jenë operatorë të cilët kujdesen për higjienën dhe sigurinë e ushqimit dhe të kenë reputacion të mirë.